Se Vjosa Osmani është kriminelk, është laskuce, është katile, është injorante. A ju kujtohet çka i theke Hashim Thaçit? A ju kujtohet çdo lider e ka shkel Isa Mustafës. U mundu me shkel edhe Albin Kurtin. Kjo ka qenë përkthyse, shërbëtore, përkthyse e Hashim Thaçit. Ka ardhë presidente. Erdh presidente, po Albin Kurti është shah, shahist i fort. Albin Kurtin mi vra vret, po mi tutë s'munësh. Edhe i tha, jo, jo, këtu unë e kullna. E eliminoj. LDK-ja do të bjen shumë. Mos menoni se Vjosa Osmani do ta ngrit LDK-n. Lumir Abdixhikja, Hamamgjikja, kush o ky? Ky ka bizniset tani në Serbi. Me Serbi ka bizniset Lumir Abdixhiki. Vjosa Osmani o kriminel, është katile, o laskuce, karieriste, e cila gjithçka djeg për interes vetin.